Unë ty jam tu dashtë me të vet diçka. Qa? A menon ti që Ylli e ka bo përnime qatë punën e fejesës, a veç për hatër të Lenës? Që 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 ky truni jem, po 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 thot që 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 Ylli e ka bo qato me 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 gjithë zemër. A, po truni yt krejt po i din. Krejt valla i din. Që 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 qysh nuk e din. E e e e e edhe Alia që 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 qysh të një një njëjtë kish bo. Qyre ti, e kush është ajo çikë që Alia kish bo diçka njëjtë si Ylli? Ja, ato e e din ve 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 që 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 kjo zemra Ali. O vetëm ty të du.